As në dy seancat e fundit të kuvendit në prag të mbylljes së sesionit parlamentar nuk do të diskutohen fondet e i part. Në konferencën e kryetarëve me votat e majorancës, u rrëzua kërkesa e opozitës për mocion me debat lidhur me abuzimin e fondeve të Bashkimit Evropian për bujqësinë. Kryetari i grupit parlamentar Gëzmend Bardhi, i cili në mbledhjen e konferencës së kryetarëve artikuloi edhe idenë e ngritjes së një komisioni të posaçëm për fondet e i part, tha se socialistët po tentojnë të mbrojnë hajdutët e parave që Bashkimi Evropian ka dedikuar për fermerët shqiptar. Kolegët e majorancës nuk janë të gatshëm që kuvendi të analizojë masat e nevojshme ligjore që rreth 112 milion euro që do duhet të shkojnë për fermerët shqiptar të jenë të vlefshme dhe të zhbllokuara në një kohë sa më të shpejt të jetë e mundur. Abuzojmë dhe nuk duam të rregullojmë masat e nevojshme për të mbrojtur këto fonde nga abuzimi. Është e pa precedent, e pa shpjegueshme, në fakt nuk ishin asnjë argument. Njëjtë si brenda konferencës së kryetarëve edhe i arsaj, socialistët insistuan se nuk është refuzim i kërkesës, por shtyrje për sesionin e ri parlamentar në shtator. Kështë se ne ishim kundër dhe hodhëm poshtat si kërkesë të Partisë Demokratike, por kërkuam shtyrjen e saj. Pra, për të mos e diskutuar në këto 5 ditë apo 7 ditë që kanë ngelur akoma kuvendit, për të bërë një gjë të nxituar, qoftë në procedurë, po qoftë edhe në fakte, për të diskutuar në muajt shtator dhe tetor, ku ne të kemi një dokument serios, zyrtar. Zyra e Bashkimit Evropian kundër mashtrimeve njoftoi zyrtarisht disa muaj më parë se ka identifikuar keq përdorimin e fondeve të BE-s në ndihmë të bujqësisë shqiptare dhe rekomandoi bllokimin e paketës së radhës prej 112 milion euro, për sa kohë sipas saj nuk ka masa për të garantuar mbrojtjen e interesave financiare të Bashkimit Evropian.